Kontrollet në kampin Ashraf në Manz, një nga banorët ka një pronuncim për mediat. E ndjekim. Me edhe me guditje. Si ka jemi personat? Ishte Berenda, ishte Berenda. Akoma ishte Berenda. Berenda. Nuk e lion që pojmë asë vepri. Ne, më gjahë edhin, nuk janë kriminel, nuk janë terrorist. Ne jemi opozitari e koresore regjime, më lahave që... Injert, many injert. I don't know exactly, but many injert, yes. Më lahave e zekudun 200 iranian, Berenda Nimuaj, le demonstrata e fundi, le demonstrata e gjashmojre e fundi, diktatore ka vëra ma shumë 800 iranian. Policia në menxhes, policia me cindra makina futin Berenda, me asnje lajme, me asnje paralajmerim. Ne që kemi borë që ata futin Berenda kamp? Se së formën në kampin ton? Ne që farë kemi borë? Ne 8 vjetë ne jemi shqeveria, që farë kemi borë? Që veprimi të rizdi kemi borë? Pse ata së formën ne? Ne jemi mujahedin, ne jemi refugjat, ne aratizim në nga luft, në nga vendin ton. Ne larguam në nga vendi, kemi arzur për këtu. Ata i rrethën të gjithë kampin, i sulmon në velezin tonë, i shkon Berenda të gjithë zuma. Ata përdojnë loj gaz. Po, në gaz i rrgjith, ishte velezin tonë ishte smur, ata përdojnë gaz afer e fëtëve të. Eze disa tjetër janë pelagosur, ha. Lënduar, por e se vetëm njerë nga mujahedin i vura. Dhe po tjetër janë dëmtuar. Mukavemet e Iran, در سال روز مقاومت ایران این یک به اصطلاح هدیه به رژیم کسی هم دستگیر کردن؟ بله چند نفر از دیسا از دیسا ولی از دیسا موتوات ای عربیس عرستوین عرستوین فوتن نیه ماشین نتوره ها؟ Se nuk e lejon e policin të ushtroj kontrol për nda kampin? Ne nuk kemi, nuk mund të bëm diçka. Ata policia që duhet që nuk bëm në veprim, nuk bëm në diçka, nuk rezistojnë. Policia shqiptar, po. Êshtë dritor shqiptar? Po, dritor shqiptar, Muhammad Rambulake, futin Berenda, sa që nuk bëm në asë veprim. Ne që farë kemi borgë në Shqipëri? Ne që farë kemi borgë? Që kemi kemi? Që farë si ju kanë dhe në për kontrolët? Ne nuk mund të bëjmë asgjë. Ne jemi refugjat, ne kemi kamp, ne jemi... Por ka një urdhër kontrollin e qytetit. Jo, nuk kanë as urdhër, nuk dalë të regon as leje, as urdhër. Laptop është një gjësjesht, atë të që kanë gjë... Ka një informacion që brënda kampit me këfshjet një person me rizikshmërit e lartë me qëllime terroriste. Nuk ka as një që rizikshmë brënda kamp. Ata janë vetëm propagandi rejimë mullahëve. Të gjithë edin, ku është një dhurat për rejimë mullahëve? Se është sot, është për vjetore e rezistencë të iranian. Para 23 vitë, mujahedin filon rezistencë nda e diktatore që së ndonë në Iran. Sot është për vjetore. Për vjetore e rezistencë në iranian. Ata në tjetë ditë në shenje, sulmon, badet e kërështore e mujahedin në Shqipëri. Për që pa? Po, ju të qoj. Më të qoni. Ishim live pra nga Manza, aty ku po zhvillohet me urdhër të prokurorisë së posaçme një kontroll policor në kampin e mujahedinve. Patëm një prononcim të një prej banorve, i cili raporton se ka pasur të arrestuar, të plagosur dhe sigurisht pritet edhe një konfirmim zyrtar për sa i përket një personi që mendohet që ka humbur jetën. Vijojmë me lajmet.